Po beqar do rrim, s'kemi milionat për ju. Mos shko të femrat që dun shuma më rëmendse. Një mashkull që shkon dhe gjurmon, ngacmon femrën që është 10 vite, 15, 20 vite më e vogël se saj, është duke ja fut vetës vet, sepse ajo femër është materialiste. Nuk ma ndryshon njëri këtë mendim gjallë në botë. Kur nuk e merr për të dashur ose për burr, një femër 20 vjeçare, një mashkull 40 vjeçar. Sepse femra 20 vjeçare nuk ka asnjë rrudh, kurse mashkulli 40 vjeçar ka rrudha. Dhe unë kur kam qenë 20 vjeçë, kur shikoja një 40 vjeçar, ma shpifte për ta pas mashkull në krah, jo se ma shpifte si njëri, ma shpifte. Kush e merr? 20 vjeçare, e merr 40 vjeçarin vetëm për lek. Sepse kur 40 vjeçari është 60 është pensionist. Dhe ai 20 vjeçari është 40 vjeçare moshën më të mirë. 40 po shkojon. I bie të jam moshën më të mirë 40 vjeçë. Jam 36, do shkoj 40 shumë shpejt. Dhe jam super. Tashi, unë të shkoj të lidhem, të martohem me një 60 vjeçar me një pensionist. Po çfarë më do bëj femra këtë gjë? Unë s'e bëj asnjëherë. Femra për çfarë e bën? Për lek. Vetëm për lek. Nuk ka dashuri diferenca moshës, hiqen nga mendja. Ti shkon vetë si mashkull, edhe gjuan femrën që është 20 vite më e vogël se sa ti, 10 vite më e vogël se sa ti, 15, dhe pastaj thuj është materialiste. Po të mos është materialiste. Diferencat e moshës maksimum janë 5 vite, për qefin tuj 6. Një që të merr, një më të madh, 10 vite më të madh, 15, 20, nuk e do. Do lekun. Për lek të do. Pse të vjen hidhur pastaj kur do për lek ajo? Për lek do. Ti do ta dish në fillim, mos shkot ajo femra që ke diferencë moshë me ta. Por çfarë shkon ajo femra? Se të pëlqen, të duket e bukur, të duket tërheqëse. Po tash, përdesa duket tërheqëse, se të vjen hidhur se është materialiste. Se materialiste është ajo. Ju ja garantoj 1000%. Diferencat e moshës lidhen, fejohen, martohen vetëm për lek. Mos vi hidhur pastaj. Ose mos shko te femra që është diferencë moshe me ty, pra që është 10 vite më e vogël se sa ti, 15-20, mos shko te ajo femër fare. Fol me femrën, sa vjeç je? 20, sa je ti? 40. Ik, mos shko fare, mos e ndiq fare atë mbrapa të femër, sepse është materialiste. Edhe të lë, probabiliteti me të lënë ajo është shumë herë më i lartë se sa moshatarja jote. Se 20 vjeçaria kur shkon 30, është moshë shumë super të mirë, të ndlë, kap tjetrin. Kurse kur është moshatarja jote, i mendon gjërat pak më shumë. Ma kupton? Sepse do është 40 vjeçë, s'ka ku gjen më, a kupton? S'ka ku gjen më alternativa. Prandaj bëni llogari të mirë, se ju vetë ju kruhet, pastaj ju djeg. Po s'ka këto. Mos shko te femra që është vite më e vogël se sa ti, që ka 10 vite që është më e vogël 10 vite, 15, 20, sepse probabiliteti për të zhvat dhe për të lënë shumë herë më i lartë se sa një femër që është thuj se moshatarja jote, maksimumi 5 vite diferencë. I kërkoni vetë ju femrat materialiste, nuk janë femrat materialiste, ju shkoni te femrat materialiste.